Në kohën kur romantikja ishte bërë domosdoshmëri e botëveshtrimit dhe shpjegimit të gjithçkaje ndër ne dhe racionala nuk duke një horizont, mysafiri i mësotëm me një dozë kritike thoshte që atje në të ardhmen duhet me u zgjue një ditë. Një zim tronditës do ta përjetonte kur do të mundohej që realitetin e vizitës së parë në Shqipëri ta ballafaçonte me tregimet që ishin thënë për të. Tregime këto që ishin shëndruar në një kështjellë që zduhej prekur dhe që në vete kishin qëllime dhe misione politike. Të paprekurat e disa gjeneratave që ishin si shenja të cilave nuk duhet ju diskutohej funksioni dhe as forma, do t'ja nxinin kurrëshjen e nevojës për riproblematizimin e tyre. Pra nga edhe pyeste për ndjenjen që gjuha e ka vue në shmang jetën, në një diktat të pashembullt, Shqipes po i vishin prangat, për ta quar drejt Auschwitzit të saj. Me një fjalë, po e standardizonin një anësh. Rebel në disa kauza, mysafiri imi sotëm, do t'ua testonte legitimitetin kujtimeve për cilat thoshin se ishin të sigurta dhe se ka një fill racional, e mbi cilat qëndronte e atëhershmja dhe ardhmja. Migjen Kelmendi kërkonte dhe akoma kërkon që dhe njëherë të ndizën dritat për diskutime gjithë përfshirëse sepse deri tash nuk kanë qenë ashtu. Sepse Kosova dyherë radhazi po bënte kompromise kombëtare duke marrë pjesë vetëm për mes heshtjes në standardet që po i imponoheshin. A kemi ende shansë në minutat e fundit të lojës, që ta kthejmë një rezultat të favorshëm për krejt hapësirën shqiptare? Për këtë dhe për shumë çështje tjera, do ta pyesim sonte mysafirin e Tiranë-Prishtinë ku është gabuar, Migjen Kelmendi. Migjen Kelmendi, mirë se vjen në Tiranë-Prishtinë ku gabuam. Unë do të pranoj se Migjen Kelmendi është edhe mikë imi dhe është një prej atyre cilët e ka prek po themi kështu Shqipërinë i pari. Por edhe ta që vini në Tiranë shpesh, Migjen, para qëllimit vizita juaj e parë, sikur edhe e një pjesë të madhe të shqiptarve në të Kosovës, ka qenë po themi pas rënjes së diktaturës në Shqipëri. Si të është dukur Shqipëria, Migjen, kur e ke vizituar për herë të parë? Është muhabet i gjatë, bëtën edhe nga fakti që është një përjetim shumë i fortë dhe i ndjerë, jemi. Unë edhe përmledha kretat përjetim të emin në një liber që e botu ma sokojt, që quhej mungesa e adheut në vitin 97, u botu ajo, por në fragment është botu edhe në revisen Mama. Letrare MM, të cilin e udheqte Shkëze Maliqit në vitin 96. Zatën sebe po shkelzeni edhe unë njësa me i artikulua ato përjetimet e mija të Shqipnis që e zbulova për herë të parë. Para se me thonë se që ka zbulova, duhet me thonë se shfar Shqipnije ma, si me thonë ma... E ke pas gjizur mërë. Po, ma dha me përbi prindi e mërë Ramiz Kelmendi, i cili idealizon të Shqipnije, përshkron të si një vend të, si me thonë, të idealizum si një vend, si like Piemonti i Shqiptarë. E dekoronin e zbukoronin e... Qka këta di une, përshkronin si një farë vendi ideal, si një farë parajse shqiptare, këta di une. Kur u ba e mundën në diku në vitin
diku për herë të parë kam marrë në diku në tetor të vitit 92. Dhe për mua ai përjetim ka qenë një zhgënjim monumental jami me Shqipërinë reale, jo atë që e kisha të mbarsur mbrenda. Ishte një ballafaqim i papërshkrueshëm që fillonte me një terr, domethënë kur dola nga kufini i Maqedonisë atje në Qafthan dhe vazhduam andej drejt Shqipërisë, unë isha me stres, me për përjetimin, për gjetjen, s'kish dritë. Pika kufitare, çka është ajo pika kufitare, po. Ishte në terë, ajo ishte e teratisë, në s'kisht tritët, Shqipënia ja me filloj me terë, këtu e patë pojentët. Dhe tonë kohën, prej aty e derin Tiranë, tonë kohën, s'kisht dritë, Shqipënia ishte pa dritë, edhe kjo paka shumë në fliste që kome basë një përjetim trallë dhe trondë dhe mëndej gjithë shka, po themë, edhe u shëndrua dhe në një farë përjetimi letrarë dhe shqyqër që qaj liber që atje. Miro, edhe mundë libri... me lezu edhe s'pohi ma theo. Do më tonë, Shqipënia jam e parë ishte traumë, një loj traumë. Mirë, ajo Shqipëria arsuar, realisht është e përshkruar në mungesa ja, ka dheu. Por, Tirana sot me më gjenë, apo me mirë thënë Shqipëria, e sot me dhe ajo librit, librit të në mungesa dheu, sa dalojnë me njëra tjetër? A vazhdojnë ai rrëfimi që Kosovari në Tiranë ka ardhë me kërkuar atë dhevën dhe nuk e gjënë, dhe prapë është ai alieni pra një i huaj që në idealizmin e Ramizit ka qenë ma shumë se sa atë dhevë ma shumë se sa Kosovë? Si e tha, vetë në një farë mënyrë na ishim të eduku me dash Shqipërinë, me dash pa kushte. Ishte një gjeneratë e parë e Maslutës e cila u eduku kryesisht në Beogradin në Zagreb, prindë tanë, gjeneratë e prindëve tanë, të cilë fillun me ndërtu këtë lej idealizimi dhe këtë lej, si me thonë, adhurimi të atë dheu dhe ata atë dheu që unë Shqipërinë. Dhe aso kohë kur erdha unë, për herë të parë unë erdha në një farë mënyrë se ishte edhe kohë apartheidi, në semi-apartheidi në Prishtinë, që ndodhi me shembjen e autonomisë së Kosovës dhe instalimin e një administratë të dhunshme nga Milosheviqi, dhe cili në një farë mënyrë ndërtoi një realitet të semi-apartheidi në Kosovë. Dhe kur erdha unë i vindu se po vi me pa dhe me pas një lloj pikpjekje me ndëvën e idealizum, në sens, unë konstatova diçka tjetër që unë provova me gjetat dhe unë në Shqipëni, dhe kur erdha në Shqipëni në vitit 92-93, me njerë mas asaj traumet shambjes komunizmit, unë pash njerës të ikë profile që për fatë madhe ekziston filmi L'Amerika dhe nuk kanë humbë ato profile të njerëzve. Pash një Shqipëni që s'kisha mujt me imaginu që i ka përcen të fuqit e mija të në mduke i si një lojë, setupi i Hollywoodian për ndonjë film të ndonjë teme të rëndë. Dhe pash njerëz që po ikin. Na përpiqeshim me gjetat dhe unë në Shqipëni dhe unë pash njerëz të cilët e kishin hub sensin për atë dhe unë, sepse atë dhe u i tyne ishte shëndrun në një burg ideologjik, në një burg dhunës, dhe ata e kishin hub konceptin e dhe unë plëtsisht edhe po them ato pamjet e famshme të ikjes janë monumentale dhe është flasim për një dramë dhe traumë të përgjithësi të shqiptarëve që përjetuan gjatë komunizmit. Edhe po them, unë kërkova dhe parë se shqiptarët vetë kishin humbur konceptin anë dhe të është një përfundim atje literar në libër që thomë unë meta apatrid, unë meta pa dhe në një farë njërë. Mirë, ju e përfundoni librin në të vërtetë e keni titulluar mungesa e dheut. Dhe mungesa e dheut është për një kosovar i cili e kërkon atë dheun në Shqipëri se nuk e kishte. Dhe kur vjen në Shqipëri e gjen shqiptarin që nuk i duhej atë dhe, që kishte hub konceptin. Po, që kishte hub konceptin dhe nuk kishte atë dhe dhe ai ikte nga atë dheu i tyre. Dhe te kjo pika paradoksi jam i vizitës së parë, domethënë në Shqipëri. Mirë, po nalim të kjo simbolik, mi gjenë. Kur erdhe dhe u gjinde pa dhe,
ike për ta gjetur Adheun dhe nuk e gjetë Adheun. Të tjerët që kishin Adheun ikën nga Adheu dhe po se ishte të shndrum burgu. E qartë. Por megjithatë e kishte edhe një idealizëm tjetër simbolik, që ishte flamuri. Ata të cilët flamurin e lanë dhe ikën për shkak të gjitha asaj që kishte ndodhur. Na po ishin në burg për flamur. Dhe ti erdhe në një vend që e kërkoje flamurin kurse hyshen burg për atë flamur. Dhe kjo, kjo flet për këtë dramën tonë si kom, do më thonë, është një dramë e përbashkët si kom. Është ideja se flamuri si simbol, do më thonë, Kosovë filloj në një kohë edhe tishtë i ndalum. Edhe me qenë se ndalohej natyrisht të gjithë ata që ishin të frimzuar edhe të formuar nacionalizëm, po dhe më thonë e kishin shumë pransishme këtë simbolik që flamuri e bartë në vetë. Dhe ishin të gatshëm me bo flamur, kemi pas, si më thonë njerë që njohim ne, që në vitet 60-60 kanë bo burg për flamur, shkaku i flamurit, vetëm e kanë shfaq flamurin, kanë hymë burg. Kjo po ashtu e përfizon edhe përforcon këtë idenë se sa ishim në një mënyrë të përjetu një dramë historike në format të ndryshme në Kosovë, në Shqiptarë në Kosovë, me Shqiptarët në Shqipni. Është edhe një, jo metaforë, është një e vërtet e cila jep dimenzionin kësaj drame që në aso kohë i përpiqeshim me i kap sinjalet e Radio Kuksit, Radio Tiranës, Televizionit Shqiptar, me ushqy me ato kongë, ku da dijon, bilenin nga ato kongë që na erdhen përmes aty në farvalve, ishte konga Hapi Sytë e Zezë, të cilën në masnej me grupin gjurme të shëndrojmë në një kreacion të gjurme, por si sample e marim kongën e këndon të aso kohë Lindita Theodori, e mojnë menë si sëti, ka qenë viti diku 81. Nanën tjetër, kur erdhën në Shqipni, pash njerëz u informova se nanën tjetër, një pjesë, një gjenerat përpiqemi i kap sinjalit e socializmit dhe të qeverisë, një socializmi ma liberal të Jugoslavisë Titos, dhe kishin nevoj me kap, si me thonë, porosin që ai socializm e çante, muzike në asaj kohë, filmat, dhe mbetëm në një farë mënyrë si kom të traumatizohen, të u përpjek me i kap sinjalet, shkaku i ati mori që në ndante, dhe për them, krej kjo flet përgjithsi për një farë drame historike që na si kom dhe kem përjetu në vitet, përveç, në shekullin 20. Përveç te, realisht, hapin e syve të praktike e pa të bërë, ma vonë edhe Fatos Lëbonja në atë shkrimin e famshëm Shqiptar dhe Kosovar, dhe thëllon zëshëm të thotë për një ndarje. Dhe bashkë me ty, Mungesa dhe janë dy autorët të cilët flasin për Shqiptarët dhe Kosovarët duke u bërë ose duke i bërë ata vështirë të kuptushën. Dhe po aqë vështirë të afrushën me njëri tjetër. Njëra palë për shkak se e kishte Mjeri Miranda, kurse pala tjetër e Kosovës që e kërkonte dhe Adheun dhe ishte zhgënjur dhe ishte në nënkupim. Por për te i kësaj, pastaj, ajo që ndodhi që është e rëndë është realisht mos kuptimi për mes gjuhës. Aha, ku gabuam? Mendimi jam... Mirë, kjo është tash... Se pse po duhet me u përjetu një Shqiptari Kosovë si një lej alieni, si nga e konga e famshme Stingut, si Britanezi në New York, ose Londinezi në New York, pse një djallë pej Prishtina, një qik pej Prishtina, duhet më u përjetu si alien në Tiran. Shpjegimi është një gabim historik që është ba me keqkuptimin e asaj që quhet standardizim ose planifikim gjysor. Fakti që u pa e mundën aso kohë në vitin 1970 me u të bu një grusht i njerëzve në një sal, në një kohë të një kulmi të diktaturës në Shqipni, ku s'kishte liri të kurfarët, dhe me marë vendimin, po e thonë vendimin, thojza, në një frym të lirë, se cila duhet me qenë
gjuha e standardizuame dhe ose standardi gjuhës shqipe, mendoj se me atë rast, sado që ndoshta ka qenë e nevojshme, një përpjekje me normzue dhe me ndërtue një drejtshkrim shqipës, fakti që bahej në kulmin e një diktature komuniste në Shqipëri dhe në një mungesë të përgjithshme të lirive, mendoj se u ba një gabim me përpjekjen që standardi gjuhës shqipe të jetë një idiom, e cila ishte idioma natyrore si toskënishtja, e cila ishte idioma natyrore e krejt politbirose dhe gati e krejt partisë. Jo, do të më bëni digresion më gjën. Këtu megjithatë po flet për një kontekst kohor, për një distancë kohore. 50 vjeçare. 50 vjeçare, por megjithatë mes tyre distanca 50 vjeçare dhe përjetimit tënd të ati, të asaj ndarje kosovar dhe shqiptar, me qëta të ti ke qenë promotori i kryesori gjuhës letare, sidomos Ramizi, ajo është, ai ka qenë një loj polici gjusor. Unë dhe është avesh me thonë ku gabum. Po, po. E këto jënë kretë gjithat... pasoja, këto jënë pasoja, do me thonë, po dhe përdu me ta... Pastaj këtë jënë prapë të kongresi drejshkrimit. Po, kongresi drejshkrimit në thënë sens ishte një nga gabimet e mëdha të... Po e zëm që ishte pozitiv dhe standardizoj gjuhën. Pastaj këthemi pse s'është pse kush gabuar. Por me gjenë se a ishte një referencë e standardizimit, mbi atë standardizim, mi qenë Kilmendi ka bot tekstit të rock kongve në gjuhën letrare. Sepse duhet se edhe nuk e atë që i ri edhe ti, duhet me majtë mendë se ato vendimet e kongresit ashtu qujtun të drejshkrimit, ata i veshën me konotacione politike që fitëshin për bashkimin, do më thonë, mam fundu bashkum në gjuhë, dhe një ditë bukur do të bashkohemi ndoshta edhe territorialisht edhe me jetu bashkë. Ky spjegim, ky konotacion që i japej aty në vendimeve, ishte i tillë që na bënd të neve me, si me thonë, me pranu pakusht, na bënd të mës me shpame një sy kritik, kush do që shprehte vetëm pak dyshime shpale i si antikomtarë dhe këta di unë, dhe kjo u qimentuje mës në gjarëve të vitit 1981, protestave apo demonstratët të vitit 1981, dhe aso kohë atëre gjua standarde, po flasë për vete dhe për gjeneratën të eme, ishte një farmjeti me cilin natë shonim i natë, me Serbinë e cila filloj, si me thonë, me përdor dhunë, për protesta, për studenta, për kërkesat për treta më të mëdhaja, dhe atër na fillum që me pasi një loj mburoje standardin dhe prandaj ndoshta ato kangë të gjurëve të vitit 81-84 kanë qenë të gjitha në standard. Por më saro se në vitin 81 standardi s'ka qenë as pak prezent në jetën publike në Kosovë, as kur s'dinte me fol, as kur s'dinte me shkru, s'din sot me shkru, as me fol, 50 vjetë më vonë, sepse ishte krejt i panatyrshëm, ishte krejt, si me thoni, imponum. Ne nuk kishim edhe se si të korrigjohemi se Shqipnia ishte e mbyllur. Dhe prandaj, ndërkohë, ato rregullat që u importuan për Shqipnia në Kosovë, u përçudnon, mundemi me thonë sot lirisht që sot Kosova e flet një toskënishtet për çudnume, për cilën Tirana ka plotësisht drejt që kur e ndëgjon e merr me, si me thonë, me përqeshje, ama me nënqeshje, sepse nuk pat fat edhe nuk pat sukses ai eksperiment me impregnimin e disa vendimeve në trupin gjysor të shqiptarëve të Kosovës. Mire, nuk kush gabuar tash? Me gjitha të, tash është esenca. Por me gjitha të, portretizimi i gjuhës letrare është në Kosovë, edhe ati policit gjysor lidhët edhe me Ramiz Kilmendin, edhe me ata njerëz të cilët e nënshkruan ato që quhet standardizimi i gjuhës në Kongresin e Drejshkrimit. Ma thuaj, kush gabuar? Kush gabuar? Për shkak se standardi ishte i panevojshëm, apo se standardi nuk ishte i tillë, megjithatë standardi u civilizim. Okej. Okay. U gabu sepse ishte një lloj mendimi se mundet gjuha shqipe, e cila është e përbame prej dy dialekteve gjigante, sidomos gegnishtës, se është e mundur që për standard të përzgjedhet një dialekt, siç ishte toskënishtja, të standardizohet,
Dhe arsyja e tham, pse të s'knishtja, është sepse, po them, nga 33 antarët politbirosi që thonë gjutarët asaj kohë, 31 kanë qenë nga jugu dhe kishin idiom natyrore të s'knishtën, dhe vendosin dhe bojnë gabimin më të madh historik se mendojnë se mundet gegnishtja në një mënyrë ka dalshme të heshtun të zhduket nga faqja e dheut në një proces ku krejt administrata, sistemi arsimor, gabimi dhe tendenca e aty në njerëzve që të zhduket një gjuhë, ose se gjuhë është dialektin vetë vetë, po ka qenë një gabim edhe një keqkuptimi i madhe aty në njerëzve që kanë marrë vendim. Po edhe thomë me fjallë tjera, do me thonë, po të kishtë e qenë, se, okej, okay, u murën vesh ai grupi shkenstarva, ku shishin aty, që të s'knishtja tjetë standard. Atëherë pse u deshtë që... Jo, mi gjenë, thuj publikut, a je kunder standardizimit, apo standardizimi është bëri tilë që e ka pënguar rrëfimin Shqipë në Kosovë. Këto ma bëj se... Që jam po përpiqe me zhatë kjo pa. Teme jamja e moqme gati 30 vjetë po merëm me këtë punë, por po e thëmë edhe herë, do me thonë, me qenë se të s'knishtja dominoj si një platformë për standard dhe gegnishtja në një farë mënyrë u delegjitimua, gati që u bë një e folme edhe një dialekt i ndalum, fletë për gabimin historik për cilin ti the ku gabon, në 72-të në Tiranë, në salën e kongresëve, ku ku prezent ishte edhe Enver Hoxha, edhe Mehmet Shehu, në seancat e gjyhtarëve, sa me të kallëzu. Tashti, po e zonë se që qenë këtë s'knishtja. Që ka ndodhi me gegnishtën? Gegnishtja për njëherë hupi prej ligjërimit publik, mbeti një folme e periferis, gati që nuk pat ma otime në dialektin gjek, filloj një proces që unë e quj, edhe lingvistika e quj, glotofagi. Glotofagia i bjen përpjekje me hangër një gjuhë, me hangër, me zhduk një gjuhë. Në këtë ras një dialekt. Në këtë ras një dialekt, po, se diferenca midis dialektit edhe gjuhës është gjuhë standarde, është gjuhë standarde, është dialektit që pati pushtet, pati marin, pati ushtri, pati fuqi. Që ajo është gjuha, se dialekt është edhe jo. Dhe kjo dialekt i tjetër i përhapun edhe i madhe dhe i pasun edhe që është që nuk mund kuptohet gjuha Shqipe pa të, nga ti që mbeti gjuha e ndalume. Dhe në këtë kontekst atërë, po them, nuk ishtë e mundun që na u bindim të gjithë sot 50 vjetë ma vonë, nuk është e mundun që një gjuha të zhduket. Procesi i glotofagisë për fat keq ende po vazhdon dhe është një keq kuptim final dhe kështjela e glotofagisë për mua është Tirana ende dhe kjo është një e dhënë shumë çfarë kërkon të përmirësohet gabimi apo lëviz standardi disfavorshme për Tiranën. Domethënë na e pam që gegnishtja s'po u zhduket, sot është ty lind edhe ty u përhap edhe ty marr trajta të reja në tona anë. Por, letë mësë mikë mendimi, do me thonë, këj proces i glotofagisë ndoshta duket si një vlerësim apo konstatimi jemi i fort, por unë po ju japë një argument final, se kultura shqiptare është mrena procesit një glotofagie që po vazhdojnë prej 50 vjetë, dhe glotofagin këtë rast kuptohet zhdukja gegnishtës prej faqës dhe dhe. Prej viti 72 deri sot, sa universitet janë në Shqipnia mundet me i pas një 7-8 universitete publike, po flasim veç për publike, Kosova i ka një... Ska lidhe 5-6 së shmezi, pa. Ashimi një 3-4. Pa. Në Macedoni mujnë më konë 1-2. Në të gjitha qëto universitete, kur kun nuk e gjenë katedrën e studimit të gegnishtës, të dialektit gek, kur kun nuk i përpjekje institucionale, me u kultivu gegnishtja, me u studiu, asë një Ministri e Kulturës nuk ndonë, si me thonë, nëjse në Kosovë kam fillu me dhanë, si me thonë, fonde për botimin e veprave në gegnisht, nuk e di në Shqipëni janë ndodha, jo, por në Kosovë ka fillu, dhe ti e vrenë se ti ki një përpjekje
institucionale me zhduk një gjuhë. Mirë, po lëmë faj. Jo, prit, ta kontekstualizojmë. Argumenti se jemi mrena procesit gletofagis është mungesa katedrave të studimit të dialektit gegës të gegnishtës. Kjo është konstatim i cili vjen nga ty. Është fakt. Po kush i nalë në Macedoni Universitetin me bo? Kush i nalë në Kosovët? Pse me qenë se dialekti tyre është geg, janë nënshtru standardit, si s'ka polemik për këtë punë. Që ka 30 vjetë që e bën polemik nga ti vetëmuar, pak janë rritë. Mungesa e katedrave të studimit dialektit e ka një tjetër spjegim të cilin unë përmenda dhe përdu me adha. Kushtë argumenti jam se në vitin 1972 nuk kemi bo standardizim, po kemi bo një loj ideologizimi, një loj sakatimi, gjurë shqipe dhe kësoj pasunie, e cila ka pasojat e cilat po i përjetojmë deri sot dhe generatat e reja. Tha që Tirana du të përmisoj gabimin. Tirana është kështjela. Se Tirana du të përmisoj gabimin e jo Prishtina ta inicoj problem. Ki plëtsisht drejt, po Prishtinës edhe, si me thonë, Prishtinës edhe nuk pijap qatë shumë, si me thonë, përgjithsia dhe vlef, sepse ata vullnetarisht u nënshtruan, vullnetarisht u nënshtruan aty në vendimeve ideologjike atje. Dhe ata e ruajnë nënshtrimin në Prishtinë. Dhe unë po pres përgjegjësi prej Tiranë, e cila në një farë mënyre ka qenë një koqirja e atij kongresi. Qa pret nga kryeministri, prapo pret nga gjyqtarët? Jo, nga qeverit, nga kryeministri, ani ky kryeministri të cilin e njohë unë, i cili është shumë i familiarizuar me këtë çështje që po e bisedojmë. Pa i flet gjithë mishku, shumë... e përdor slengun. Po, imagjino këna orë situatën që nëse një kryeministër i Shqipnisë vjen në Prishtinë dhe na fol në gegnisht, na njëm të nderuam, na fol në po na dojkan, po na folkan me gjuhë. Ju duheni me kuptu që nëse dikujna janë nënçmuar gjuhën, idiomën natyrore ti e ke nënçmuar një erëun, si ti e nënçmuar gjuha vetvete nuk ka kuptim. Prandaj po ka qenë një gabim i madh. Një gabim i madh që u bë ka qenë standardi i kongresi i vitit 1972. Por le ta transponojmë, mami 2 minuta, le ta transponojmë se ndoshta duket ideal, si më thonë, abstrakte kjo çështje e gjuhës për shikuesit dhe për sidomos për gjeneratat e këti për milenarë që po quen, generatën X-aj, si quen të kjo. Hajde të abortim në mjedis, këtë qashtë. Të abortim si metaforë, të abortim që ka ka ndodhë, dhe me thonë me gjunë në Shqipë. Të abortim të zonë të qashtet ekologjike. Unë e zotëm vetën e quen një farë ekologu gjusorë, unë e jam i preokupum me gegnishtën si një ekolog me ndotjen e lumejë. Prej viti 72, deri sot, gegnishtja, do më thonë, hapsina mjedisore e gegnishtës është ndotë. Pyjet me drujt e gegnishtës jënë t'ju pre, që 50 vjetë me ra. Ajri i gegnishtës është t'ju ndotë. Dhe poja thet i këto, një djali tri, një gjeneratë e tre, sot e kuptojnë shumë mirë, sepse si mundemi me folë për njerës civilizum, njerës kulturum, njerës sofistiku, që s'kan djeshmëri, ndaj ide se po ndotët një lumë, po prehen drujt në pyll, ose në park, ose po ndotët ajri. Poja tha e kështu, jam i bindu se kishte me pas aksione për mbrojtjen, për pastrimin e lumejve e këta dijene. Por lumi, pylli dhe drujt e gegnishtës jenë 50 vjetë u prej mrena kulturës shqiptare, dhe ti nuk i reagim, hiqe mi gjenin me një grusht njerësh, nuk i reagim ndaj këtij fenomeni shumë jo civilizues. Dhe kjo çështje, e kuptoshëm mirë, po duhet më afsharoj ndaj gegnishtës, neve na ndon në njerëz kulturum dhe në njerëz pa kulturum. Nuk është ashtu. Na ndon në njerëz pa emancipum dhe në njerëz të emancipum, sepse gegnishtja na përcakton qëndrimin ndaj saj. Na përcakton a jemi të kulturuar apo jo. Mund ta dhash qëllimisht parabolin me ekologjinë dhe mjedisin, për me rrok dimenzionin e këti fenomeni që pëndodhë dhe ti s'ki zo. Kjo i bje, Migjen, kjo i bje që të jesh gegnish folës, ose të apërdorësh dialektin geg në Shqipëri e i pa civilizuar, ose të dukësh i pa civilizuar? Po, ma dhe edhe një shlagvart mirë. Po, edhe, ngëm, po. Po. Kjo është një vërtet që tonë e din, po kërkur s'ta thot ty këto. Tonë e din, në momentin që një djalë prej Kosovës në qik e përdor zanorën hundore, par automatikisht është i paragjykuar.
Dhe kjo rjedh si pasoj aty në keshkuptime e të vitit 72. Me reduktu këtë pasuni të gjurë Shqipe si gegnishtje, në të folmen e personajëve negative, në filmat e kinostudios, Shqipnia e re, me reduktu, ose me si me thonë, me përshmu këtë pasuni, në zanoret hundore të bodyguardave të Sali Berishës që vishin pej Veriut, ose pej asaj jone që Tirana i qunë shpelar. Kjo është një akt shumë i pacivilizum, shumë jo kulturor. Dhe prandaj po them, vendimet e vitit 72 po ushqejnë stereotipe për njëni tjetër, po ushqejnë gjithë kuptime, me reduktutin i qenje në zanore hundore, ti mundesh me kuptu për që kemi të i forë. Kjo është një loj bulizmi që mund të bëj, por nuk e pranon asnjë njeri i Kosovës këtë ofendim, dhe nuk është civilizim nëse për do jo civilizus. Pyti njerës të Kosovës se si para gjukohen kur fillojnë me folë gjegnisht në Tiranë. Por para gjukimi nuk e formëson idenë sa është i pa civilizuar. Po, fatkesish po, po kur kur s'ta thëmë. Por, me gjitha të, nëse na po flasim për dialektin, për këtë fuqin... Na po flasim për gjuën Shqipe. Po, për gjuën Shqipe. E cila nuk mund quët gjuë Shqipe. Pa e këthy... Pa dialektin gjegët, kjo është... Ose pa dialektin gjegët mërënda. Kesh kuptim, kjo na po flasim për njerës pa kulturum. Njerës pa kulturum. E kuptova, por me gjitha të, po hy, po kontekstualizoj këtë betejen të andë për me fut dialektin gjegë në standartin e gjuë Shqipe dhe mjadho kuptimin. Ose mjadho kuptimin civilizus gjuë Shqipe dhe standartizimin. Si që e quajtë e platformë. Tash, me qenë se beteja jote për standardizim, e ka një referencë. Referenca është se, para se të folim për a ka prodhu kjo beteja jota Kosovarin, ose kush është Kosovari, po du me gjitha të me dit një referencë. Si është e mundun që një familje që ka idealizu gjuhën letrare, një familje që ka portretizu gjuhën letrare si civilizim, një familje që ka portretizu idenë e gjuhës si diçka që i lidhë shqiptare dhe i bën bashkë. Tash ndihet, po themi kështu, e nënçmuar nga ajo që baba ju i ka marrë pjesë në... Baba jam ka qenë një idealist benign, një njeri i mirë, ka projektu shpresa e dashni në një vend që nuk e ka njoftë mirë. Dhe nuk të thash fillim, po kur erdha unë këtu dhe pash këtë realitet dhe ktheva dhe kisha dialog me babën, nëse dhe thash, po si së më ki kalzu, sa i ka pas disa vizita në kohën e komunizmit këtu, si drejtori teatrit edhe këta dion. Edhe i thashë, po si ke mujtë më së më kalzu, po a i shtë merë, a i shtë tragedi, që ka pash unë s'kom pa në njerë, më doke si në i studio e Hollywoodit. Pse t'ka genyat, e? A i ma tha, nuk kemi pasharë, s'kemi mujtë mja, më thonë, dëvërtetën se kemi pas frigën se mundeni me u shgënyu, me hup idenë edhe identitetin, edhe besimin e identitet shqiptarë, dhe mundeni me na u këthy nga këto qendrat kulturore si Beogradi, Zagrebi, dhe në të farë një regati me u asimilu. Dhe friga nga asimilimi i ka ba ata që ashtu me na majtë mrena një prallet bukur për Shqipninë, e cila njeve në shpërtheu në u thyjë në dorë, kur erdhëm me e pa Shqipninë, dhe në një farë mënyre ishte, ndoshta e pashmangshme, aja pikpjekje jona historike me njënit tjetë. Po, që apë thonë atë për Migjenin, i cili shokve të vetë, në qëfar do të akime, ose kur ja u ka lexu tekstet, kur në thëje, baton, kusht oja këtu, kusht që ja fort? Po, e kemi pas, kri këto të regjime janë në librin Mungesa dhe vërtetë. Unë kisha me i sugjeru edhe me qetë nëse gjinët dika me lezu. Po, ti dush me ditë që ajo generatë Ramizit ka qenë një generatë nacionalistave, po them, benign, të cilë të Shqipnine pa të vizatu edhe në trupa tonë, në emna të, unë e kom me emni Migjen, unë e kom shok Qajupin. Para me nëtë që është mundet një generatë e sot me keshme një Vlora, Shkumbini, Saranda, Miloti, janë nëmna të cilët janë shumë natyrshëm në Kosovë. Kjo generatë Ramizit, këta fillun me vizatu Shqipnin në trupin tonë, fillun me na
me na stampu, me na impregnu Shqipnin në lëkur, nga një frikë e një gjenerate cila nuk pati mundësi të ketë një shkollim, kush e di se çfarë, ishte gjenerate cila edhe atë dije që e mori në Beograd në katedrë gjymt të albanologjisë, që ishte aso kohë në vitet 50-të, në Beograd, mande një gjenerat tjetër e cila arriti me shku edhe në Zagreb më u shkollu. Kryesisht, kulturimi i shqiptarën Kosovë ka ndodhë në gjuhën që i thëshim na serbokratë. Dhe shtoja krejt kësaj edhe një farë dëvërtete që na vinte për një model komunizmi enverian, edhe mundesh me kuptu se sa traumatizum kanë qenë në përgjithësi gjenerata e prindve tonë. Por fati i madhi tonë neve ishte shembja e komunizmit dhe sa do traumatike që ishte kjo njohje e jona ndërsjevë, unë menoj se i ndihmojnë në një farë njëre që të lirome për i këtë një farë pralave, dhe të shohim njëni tjetrin sy dhe të njohim njëni tjetrin. Mirë, mi gjenë, po e prekin një element që cilë është kogja një rëndësishëm, pra sy se kur bisedon me ty, u që njëri ju, rrugës mëson gjëra dhe ka drejt të ndryshoj edhe qëndrimet edhe mendim. Dhe për një familje që ka dhuruar Shqiprinë, që e ka stampu Shqiprinë në likur, në lëkurën e fëmijëve. Fëmijëve të vet. Po, fëmijëve të vet. Po. Që ndoshta është edhe abuzim me fëmijë, me kështu. Po, dhe nuk jau kanë treguar vërtetën vetëm me pas kë shikimin nga Shqipëria. Mm-hmm. Një idealizëm i cili në një farë mënyre është i stampim edhe i atmosferës në shtëpi, i këngës, pastaj letërsisë, pastaj edhe mënyrës së folurit. Jaku, një njeri i cili ka shënuar gjithë këtë idealizëm, kthehet në Kosovo-centrik dhe harron pastaj bashkimin. Dhe e vendos edhe një titull në libër kush është kosovari. Dhe nga njeri i cili realisht në familje ka pas pikën e parë bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, se pari thot, ta ndërtojmë Kosovarin dhe Kosovën, pastaj bashkimin. Ma shpjego këto pse ka ndodhë të ti kjo. Mirë, kjo pak një interpretimi letë jo të i dosaneve që unë i kombo. E pare punës duhet me thonë se kjo qashtja e Kosovët centrizmit unë e kuptoj si, dhe e pranoj si një farë mbiemni që po ma jetë, sepse ka dhe një spjegim real dhe ideja që sot një shqiptari Kosovës po shumë i vetëdijshëm për një realitet që historikisht u bua i mundur në Kosovë, dhe është shumë i përgjithshëm ndaj atij realiteti që në një farë mënyrë gati na u dhuru nga bota e civilizuar. Mos me e pas parasysh peshën e këtij realiteti sot, ti mundesh me quajt veten edhe nacionalist, çka dush, po duhet me qenë shumë koshien se çfarë rrasie dhe çfarë mundësie e madhe historike na u dha me bombardimet e NATO-s dhe me tërheqjen e trupave serbe prej këtij territori dhe me atë ndihmë dhe mundësi që na u dha që ta ndërtojmë një shtet mbi bazën e vlerave europiane, mbi bazën e si me thonë një multi etniciteti si parim, në bazën e si me thonë krejt asaj që sot një koncept si Europa e ka prezentu për këto vendet tona postkomuniste. Ku e pa ta fjallim? Do me thonë, nuk është ideja se po që koshient për këtë situatë reale që sot Kosova e gëzën, ti e Kosova centrist, dhe të qenke kunder bashkimit, rafshe kunder të i dashtu më bëtën. Finalizimi i këti projekti, i cili na meti edhe për 10 metra deri në cak, është hapi më i madhë që ndo njëherë u ba ndaj cili do lloj bashkimi, se jo veç me Shqipnin, ambicjet menoj që të një gjeneratet Kosovës që u rritë mas luftë, është me qenë pjesë e një bote që jeton me parime edhe një bote që jeton me ligje. Dhe unë e po besoj që hap gjigant, po them edhe jere,
drejt asaj ideje të një bashkimi me Shqipërinë dhe në njëkohësisht bashkimi, po them, me shtetet që në ambicie kanë ligjin të drejtat dhe respektimin e qenjeve njerëzore dhe të sot, sidomos, të mjedisit, edhe lingual, është Kosova. Dhe nëse kjo nënkupton Kosovo-centrikun, unë qenë kam Kosovo-centrik, kështu me tonë këtë peshë që e kam. Edhe i stampum. Sepse, po them, e kundër të eksaj, në një kontekst të mos endet të një procesi endet pa finalizum të Kosovës si shtetë, në një proces ku ende Kosova nuk po arrin me fitu karigën e vetë në OKB, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, me mdal mu me shembullin e bashkimit, ose me idealin e bashkimit, unë dyshojnë ty me njëherë, unë dyshojnë ty, unë dyshojnë, sepse ti po e pengon në sens një bashkim të mundshëm të nesër. Jetu e pengu, jetu qitë sunga në rrug ideës bashkimit, nëse e pengon finalizimin e Kosovës si shtet dhe ambicien e Kosovës që ta fitoj drejtën e vetë që tjetë shtet i kombeve në një organizatë të kombeve. A përshë, është qashtë e interpretime, është se si kush e shë, është qashtë e kandit. E pata vështë të nocioni dhe të ky kvalifikimi Kosovo-centrik dhe qka do me thonë Kosovo-centrik. Kosovo-centrik për mu do me thonë një përgjësi e shtume e një njeriu të përgjithshëm të Kosovës për mundësinë historike që i dha Kosovës me ndërtu një shtet, mirë. Po kemi shpresë ligjor dhe një shtet i cili nesër fiton drejtën me u bashku edhe me Shqipërinë, edhe me qenë pjesë. Pse unë konsideroj që kjo është më shumë një frikë që vjen pikrisht për shkak të, po themi kështu, të njeriu të zakonshëm, që në një moment të ninë stigmatizimin për shkak gjuhës, për shkak pafuqisë së gjuhës. Ti po dyshon që kjo mundet me pengu në një bashkim të mbushur? Jo, unë s'dyshoj fare në këtë. Jo, unë po them që më shumë është friga të bashkimit për shkak të disa referencave që kanë lidh që kanë lind pas fillimit të njohjes se shqiptarëve të Kosovës dhe Shqipërisë. Se sa që kosovocentrizmi është aq i fortë dhe është pengesë për bashkim. Por, po nalim të një, po këthemi mrapa, pastaj do këthemi prapë të kjo fuqi këtu. Okay. Me gjitha të rruga e shqiptarëve, si në Kosovë, si në Shqipëri, në Maqedoni, i ka referencat e njëta. Edhe pse kemi jetuar në geostrategikisht dhe në teritorit të ndarë, por në një ambjent kulturor i cili është thithur nga të dyja palet, pastaj historia gati është e njëjtë, pastaj figurat historike janë të njëjta, mitet gati janë të njëjta. Dhe kjo është një loj, po themi kështu, prekje që ju ka ndohë të dyja palet. Por rrugës, kemi fillu sidomos të mitet, të ndohemi, derisa për neve, Skënderbeu, në është i paprekshëm dhe nuk mund të shmetizohet, në Shqipëri ka arë një moment kur Skënderbeu, për Skënderbeun, për figurin e Skënderbeut, mund të filloj edhe debati për shmetizimin e ti. Pse ndodhë, pse mitit e ne është ende ma shumë i nevojshëm se sa në Shqipëri, dhe nëse kam këtë përgjegje, atër do të flisha edhe për mitin e Enver Hoxhës, Ibrahim Rugovës dhe UÇK-së që pastaj ta kontekstualizojmë në kohën e sotme. Me ta thonë përgjigjen shpejt, ndoshta neve shqiptarëve në Kosovë na nevojitet miti i Skënderbeut dhe në përgjithësi mitet, shkaku i ushqimit një kohezioni shoqënor i cili ka mungu në këtë proces historik të Kosovës, sepse Shqipënia ka qenë shtetë dhe s'ka qenë e kontestume. Në një farë mënyrë në idenë se a janë shqiptarë as janë, nëse a janë shtetas as janë. Po ne kemi qenë në bankon në një proces përpjekjeve edhe të asimilimit gjatë viteve 50 dhe 60, dhe prandaj ndoshta për një shkak të një kohezioni shoqënor dhe për shkak të rrujtjes e identitetit shqiptar, miti Skënderbeut është fundament dhe ne kultivojmë dhe jam i bindur se do ta kultivojmë edhe nesër nëse ta e zonë heqë dorë Shqipënia prej kësa ideje se Skënderbeu nuk na duhet si mit.
Por çështja e miteve në përgjithësi, po them, është prezente në të gjitha kulturat, në të gjitha kombet tjera, të gjithë kombet kultivojnë mite në një farë mënyrë, për këtë arsye që po ta them, që në një farë mënyrë me qenë me u përdorë si zang, si diçka që e ngjet kombin dhe e pikpjek kombin brenda disa si figurave historike ose miteve po i quaj. Por kjo nuk e vën në pikpyetje idenë edhe përpjekjen shkencore që mitet tona të dekonstruktohen dhe të shëndërohen në argumente dhe në fakte. Po mënojnë në fakte, jo argumente, në fakte. Por çasja është ndryshe. Ideja e një studimi shkencor duhet është legal brenda një shoqënie të civilizuar, nuk kemi nevojë me bisedu për këtë çështje. Po ideja me shemb mitin e ndërtuar për këto vite të Skënderbeut, mendoj se është se mos harojmë se miti për Skënderbeun është i përcjellur ashtu si kongresi i vitit 72 me konotacione politike, ka dimension politik për ne, është një pikë reference, po të them, e cila na krijon një farë ndjesie të përbashkësisë të, që na i takojmë një njëjtës gjatë, sado që kombi në sensë është një, si që din, një loj, edhe, një loj krijimi, një loj... Pra, është produkt i njeriu, i elitës. Po me gjitha të... Si e thot Andersoni, Harova, Benedikt Andersoni, jen është, kombi është krijes, është diçka e mbindërtume, nuk është se është biologjika, është proces, ose se është një fakt historik. Është një krijes kulturore me këshyre lovë, dhe miti në të sensë është një farë zonke që këtë ngrehin e manë. Dhe një, po them një kulturë e zhvillume nuk i tutët qasjes studimore të miteve, nuk duhet me jutut. Asaj që duhet një shoqënie kulturore me jutut është përdorimi i mitit për imponimin e pushtetit, për reduktimin e të drejtave, kur miti përdoret për me ndalu diçka, kur miti përdoret për me shtre pushtetin tonë me një hapsin. Kjo është rreziku që mundet marrë nga loja riziku, me mitit. Nga po, me gjitha të, në një hapsir kur është e hapën, kur autostrada e komunikimit të loj-loj, të loj-loj shëm është prezent, me gjitha të dy qasje janë të çmitizimi, edhe të vazhdimi mitizimit. Gjithashtu, edhe qasja tjetër është se një pjesë elitës në Shqipëri e konsideron periudhën osmane si bashkëtesë, nuk e konsideron okupim. Kosova e ka të qartë, periudha osmane 500 vjeçare është okupim, nuk është bashkëtesë. Dhe edhe këtu, për shembull, kemi ndarje të cilat realisht vinë ajo pyetja, kush ka të drejtë dhe kush gabuar, a është gabuar, a mund themi që kjo është bashkëtesë, apo është okupim, për arsye se për të njëjtën histori po flasim. Edhe pse nuk je historian, por megjithatë një interpretim të po hap tema të mëdha që edhe nuk janë ndoshta në kompetencën tëme me i analizu, po flas gjithmonë në këtë nevojën e, si me thonë, një shoqëni, një kombi që të kultivoj mite. Shumë e rëndësishme se ato mite janë të tilla që na bojnë bashkë, na përbashkojnë, si me thonë, na bojnë me undi pjesën një tansije. Po them ato mite nuk janë për me u gjyku, as në sidomos nuk janë për me u sham. Mite të cilat vlen nështa me u sham, janë ato mite të cilat undërtun dhunshëm, sidomos në periudën komuniste, ku në krejt një shtetë ndërton të një mit për një udhec të madhë, e të matë madhë se tjerë, që mos ta marrim tash tiën Verhoxhën non stop se jemi këtu edhe mysafir, po muj me marr Kim Il Jong-un, i cili gjithmonë është më i madh se secili qytetar tjetër i Koreas Veriore, dhe ato lloj mitizime, ato lloj mbi ndërtime të personaliteteve janë të rrezikshme për atë vend. Por Skënderbeu nuk mendoj se duhet me qenë pjesë e ndonjë kontestimi tash ti dhe studimet shkencore të figurës së tij nuk duhet me rënë në kolizion me idenë se ai nuk e paska vendin në sheshet tona ku na jetojmë si shqiptar. Këto e shoh si të rrezikshme edhe e shoh si të panevojshme me u hap si temë sot.
që njëkohësisht mendoj se duhet me vazhdu pa tjetër përpjekjet e dekonstruktimit shkencor edhe shëndrimit në fakte të asaj figure historike si për se cilin figurë tjetër historike. Ti po fletë për një figurë e cilë është e moqme 500 vjetë këtë. Ne i kemi mitet e sot me moderne, është miti Ibrahim Rugovës për shumë. Kosova e ka ndërtu një gjysë miti modern për Ibrahimin, si një njeri të paqës, si një njeri i cili zgjodhi metoda paqësore për arritjet qëllimeve politike, fitoj simpatinë e botës, dukej si një babagjan, djalimi, bur i mirë, bur që ja dëntë mirë në familjes, kujdeset për familjen. Dhe krejt kjo bani që Kosova të projektante të figura e Ibrahim Rugovës, edhe respekt, edhe adhurim, edhe ku ta di une. Sot e kemi përmendorën e ti kërshin kuvendit Kosovës. Dhe pa ka shumë, koha moderne e prodhoj një mit, apëshe për 20 vjetë e prodhoj një mit. Kure mere, dekonstrukton këtë mit, po e zonë, mujme dekonstruktuna këtë mit. Ti e konstaton shumë thjesht që lëvizja paqësore e Kosovës, e udhëhequr nga Zoti Ibrahim Rugova, përfundoi në zyrën e kriminalit Milošević, i cili ja mor peng familjen në vitin 98-99, e detyroi me shkuën në Beograd, e detyroi me lexuar një letër ku thuhej dhe kërkohej që të ndërpritën këto bombardimet. Dhe fatkeqësisht Zoti Rugova i detyruam shkoi e lezoj atë farë letrët, famshme, zgjati dorën kriminelli dhe njeriut satrap për shqiptarët e Kosovës, u fotografu dhe e përmbylli në një farë mënyre, si me thonë, atë moment që sot është historik. Por çka po kultivojmë, nëse kjo qenë ka pjesa tjetër e tregimit për mitin e Zotit Rugova, se lëvizja paqësorës në sensin nuk lidhet vetëm me Zotin Rugova, po me krejt neja, atja që kemi dhënë për kraje Zotit Rugova, nëse ajo përfundoi në zyrën e kriminalit Milošević, kjo është një fakt historik dhe është mirë të mos mohohet edhe të mos eklipsohet. Le të metet si argument. Por kjo nuk e, në anën tjetër, nuk e vend në dyshim figurën e ti, në këtë fazën, në pjesën e mirë të tregimit, ku figura Ibrahim Rugova lidhet me paqen, me dëshirën e shqiptarëve me qenë paqësor. Ta përfundoj. Me dëshirën e shqiptarëve me qenë paqësor. Me dëshirën që Kosova të jetojë në paqë. Dhe si të thush paqa në një farë mënyre ti lidhesh me figurën e Rugovës sot, përmes mitit që u ndërtu dhe për këtyre projeksioneve që u bën në figurën e tij. Ky aspekt i tjetër, apo shë, ky është një fakt dhe momentalisht është i eklipsuar dhe të letmetet i eklipsuar, por shkencëtarisht duhet me qenë mitizimi, duhet me qenë i shënuar dhe i regjistruar Zotin edhe është i regjistruar. Mitizimi mund ndodh për shkak gojdhënave interesit të një popullate që lidhet me emrin e dikuj, identifikimi me të dhe nuk ka qenë dhimbje çdo shqiptarit të Kosovës ose shumica që kanë qenë shumë të lidhur me Ibrahim Rugovën. Dhimbja kur ai është takuar me Miloševićin. Populli i Kosovës, shumica e tyre e ka falë atë. Pra syse është identifikuar me të dhe e ka konsideruar si peng. Po kjo nuk do të thotë që nuk i takon shkencës ta çmitizoj me një rrëfim. Kjo është një fakt, është një fakt. Është një fakt. Dhe në anën tjetër na e kemi mitin të lidhur me idenë e paqes. Dhe këto po ta bëj si lloj parabole me këtë përpjekjen për çmitizimin e Skënderbeut. Po miti i UÇK-s, pastaj që identifikohet me Adem Jasharin. Po, është gjithashtu kemi mitin, një krim. Mitin e luftës dhe miti i luftës dhe miti i familjes Jashari dhe flimi i saj historik. Në sens është në proces formimi në Kosovë sot tashmë, si më thon, mbahen për çdo vjet, për vjetor, hapët, digjen ata, si qënë ato flakadlajte, kujtohet a i flemi madhi i gjitha të në, po sidomos familjes Jashari, dhe në përgjithsi na e kemi në ndërtim, ta shti edhe mitin e luftës, i cili është pjesë
po ashtu e historisë tonë moderne, historisë tonë tre, ku u desht, mi gavë, që ku kjo tash në një farë njëre vjen si kontrapunkti asaj përpjekës patësore me arritë qëllime politike. Në fund, doli se u desht, organizimi ushtarak, u desht, gatishmënia për flejem, gatishmënia për me i dalë zët, edhe familjes, edhe pronës, edhe tokës, të cilin në aso kohë, në vitet 90-ta, e dëshmoj dhe e tha, e dha, ushtria qëllimtare Kosovës. Mirë, dhe tashti, a duhet me kultivu mitin për ushtrin, edhe për gatishmërinë e kësaj ushtrie mu fliju, dhe a u lidh mas ne edhe zhvillimi i matem historik i joni me intervenimin ndërkombëtar, sepse ta kum thonë njëherë, po e përsërit ndoshta për shikust, apo për publikun tënë këtu në Tiranë, se fuqia e ushtrisë qëllimtare Kosovës ka qenë në thymjen e paqes Miloševiqiane, sepse ajo paqe që identifikoj me Zotin Rugova, ndërkohë përqudnuar e përbrendësoj administrata e dhunshme Miloševiqit dhe e shëndroj në argument vetin se shqiptarët po jetojnë paqë, shqiptarët janë mirë, nuk po kanë kërkesat të mdhaja. Edha e boni argument për vetin. Aja ndërtoj një shtet të frigës aty, që si pasoj e pat palimin ton, pa aftësin, pa mundësin ton, mos guximin ton, dhe shfaqe e ushtrisë qëllimtare Kosovës. Ishte një moment historik që këtë shtet të frigës e Miloševiqit dhe atë paqë Miloševiqiane e kontestoj, e krijoj kontekstin e konfliktit dhe hapi mundësi edhe për ndërmjetësim, edhe për Rambujen konferencën, edhe në fund edhe për një intervenim të kombëtar. Mi gjen, Shqipëria realisht mitin e Enver Hoxhës e ka shkatru për shkak të përjetimit dhe ai mitit që ka jetuar 50 vjet o shëndrua në armikun kryesor të kohës se dominimit dhe pushtetit ti. Dhe më thonë armikun shqiptar. Me gjitha të, mërënda këti konteksti, në Kosovë ka qenë adhurimi për Enver Hoxhën, një periudhë gjatë kohore. Dhe këtu edhe mitizimi, por edhe urrejtja. Pse në distancë ka që të vogël, shqiptarët i kanë dy shpjegime për portretin e Enver Hoxhën? Unë nuk isha, unë mendoj që... Jo, më këtë distancë kohore, se tash gjithë e shajnë, gjithë kanë kritikë, gjithë po, me gjitha të një adhorim për Enver Hoxhën, ka qenë dominant. Existon sot, jo, ka të një pjesë po. Dhe gjëmë, kjo për mund nuk është qashtje, dhe më thonë në figura Enver Hoxhës paka shumë është e qartë, është edhe roli ti në shtetin komunisht shqiptar dhe në përgjithësi nuk isha hub kohë me një diktator për cilin nuk kom argument më të madhë se atë Shqipni që e takova unë në vitin 92. Jashtësia, si me thonë, që e pashme, jashtësia e kom fjallën, pejzajji, njerëzit, pamja e të në ndërtesat, nuk kish nevoj mu me më tregu, mungesa, ushqimeve, jeta, standardi, trazit. S'kish nevoj me më kalzu mu kushe u dhejsh këtë vend, unë e pëshisha kushe ka u dhejsh këtë vend. Kjo jemi në vitin 2021. Unë e pashë njerës të frigum, njerës të thym, njerës të varfnum, njerës të traumatizum. Kjo përjetim, vitin 2021 është distancë kohore, ti mundës me qenë kritik për periudën. Por nuk kom, dhe më thonë, argument më të madhë kunder e mverit, s'kom se Shqipnin që e të pamë në vitin 90. Qa me i bë Kosovës të... Hiqo Kosovës, Kosovës është një tregim trivial, ka i herë është pasojë një nacionalizmi, po të thëmë... Po do të me shpjegim... Po së është shpjegim trivial... Së shpjegim trivial për 2 milion njerëz që kanë adhuru një... Po nuk e kanë adhuru, e më rrë ki gabim, nuk e kanë adhuru krejtë shqiptarët e kanë adhuru titën. Një piesë e mire të në kanë adhuru titën. Dhe shumë që ka sot në Kosovë që pëndodhë me vëllëvizin vëtë vendosin e sencë, unë përshot se ata po kërkojnë në një farë mënyre një barazi dhe një siguri sociale që ajë socializm liberal i Josip Broz Tito së dhe socializmin të veçeveris ju kishte mundësu. Më saronin një piesë atje tjetërsan që sot nuk është politikisht korekt me e thonë,
por të garantoj që një pjesë e madhe dhe sidomos janë votues të partisë vetëvendosje, në esencë po kërkojnë një siguri ekonomike, sociale, një barazi në vërfni ose në një standard të përbavër. Shoqënia kosovare sot po e shoh që edhe kënej edhe anej është e traumatizuar me kapitalizmin. Nostalgjia. Jo, te referenca Titus, nuk besoj që njerëzit e rrit vetëvendosjes kthehen te referenca Titus, sepse kanë atë shpjegim. Njerëzit e rrit vetëvendosjes janë pas mos tim, janë si më thon viktima. A po mirë. Është një gjeneratë tonë e cila nuk e pati mundësinë me lëviz, me udhtu, me i hap horizontet, me njoft popujt e njerëz, me pa krejt çka kishin ishte një mundësi me shfrytëzu internetin, ndoshta si një burim i informatës dhe po them, atëherë ishte shumë një trull i pleshëm për një populizëm të mundshëm që ndodhi në Kosovë. Po e pata se ti po thuaj se kosovarët e kanë shqiptarët e Kosovës e kanë adhuruar Enverin në një numër shumë të vogël, Enverin. Enveri ka qenë vetëm një fjalë tjetër për Shqipnin. Baba jam e ka adhuruar Enverin. Baba jyti ka adhuruar Enverin. Jo, nuk e ndom. Vjen keq Ramizi, jo, për babën tënd mos fol, Enver Hoxhin jo, ai ka adhuruar Shqipnin. Fatkeqësia aty në është që nuk dishin me dallimin midis regjimit, po tash kjo edhe adhuruar, këto janë muhabete të tjera. Jo, nga kjo distancë kohore nuk e kanë adhuruar. Kjo nga distancë kohore na mujna me fol sardush. Nuk besoj që. Por nuk e ki kur ku as shkruam as tonë. Nuk është çështu. Ata që e kanë adhuruar ata bëjshin burg se krijojshin grupe marksiste-leniniste nëse të kujtohet dhe filluan me rënë në burg. Ata që atë adhurim e tregojshin. Mirë. Dhe 20 vjet më vonë bëjshra muhabet me ta unë me disa vetën. Edhe mirë, çka keni bëju? Ata qetëshin librin titistët. Edhe tjetër çka bëjshin? Tha, e qetëshin flamurin me ju. Sa sush lema ta krijoj tregi, lema tregimin ta përfundoj. E qetëshin flamurin me ju dhe betoheshin me grusht se do të kushtohemi tërë bërëmë. Edhe çka bëjshit mas ne? A u shkepshim në përshpije? A që kjo është aktiviteti i tani juj si grupet të sajkohë? E keqë edhe të regimi tragjiki shumë nga këto treshe, se sa herë u këtheshin të shpija, njoni për e të në ka qeni udbës edhe zakonisht i demaskojshin, i shtishin burg, i japshin ka 10 vjetë, ka qeni aktivitet i dhimshëm, ndoshta patriotik, po i dhimshëm, që ata janë viktimat e e që ti e Enver Hoxhës tonë. Mujmë të shpjegu kontekstin e treshës. Por, tjerë, nuk kanë thonë e dojmë Enver Hoxhës, kanë thonë e dojmë Shqipnin, baton, e dojmë Shqipnin. Ja, ja. Kanë e kujtë ka qenë Shqipëria? Po, kanë gabu se nuk e bojshin dalimi, se s'ka qenë e mundu nga me ardhë, me nejtë Shqipnin, non stop në dojmë. Kanë gabu diçka tjetër, po ndërtimi figurës e Enver Hoxhës ka qenë e drejtë e tyre, ose nëse adhorimit për Enver Hoxhën ka qenë. Ose kishin aftësin të thash me bo dalimin midis regjimit. Kjo është tjetër gjë. Shtetit. Se kishin. Kjo tjetër shpjegim. Edhe kanë gabu, s'ka lidhe. Nështë ta kanë projektu edhe të figura e Enverit atë dashni që e kanë për Shqipnin, se ai personifikoj me Shqipnin. Ta okay. Po të kuptoj unë ku e ke fjallin, por nuk mund është me thonë. Unë po të thëmë që një pjesë e donë titën sët, që të moment. Edhe nështë edhe zgabojnë. Sepse ka qenë një nga ta lidera komunistë që arriti me ndërtu një socializëm shumë ma liberal si shtetet tjera komuniste, krijoi një barazi në kohën e viteve 70-ta u bojë mundu në Kosova me fitu shumë drejta, dhe më thonë nuk mund është shtu me thjeshtu këtë dhe me reduktu krejt këtë periud historik. Po nuk e kapa, pse po e përmend Enverin në kontekstin e Kosovës dhe Shqipnisë sot. Pra syse, Enver Hoxha i Kosovës është ka qenë një adhurum, që pse ju thatë mi gjenë, se njerës të Kosovës të e përfshi edhe Ramizën dhe babën tane, kanë dashtë Shqipërin, por ju Enverin. Unë nuk e di që ka odhesh diku Shqipërin përveç Enver Hoxhës. Dhe është një loj automatizmi që kur adhuron një shtetë që odhesh dikush, atëherë adhurimi është i dyfisht, dhe unë nuk i fajsoj ata, për asyse se okay, e kanë adhuruar nga distanca. Atëherë unë u mënova me të thonë se ku ka qenë gabimi i babalarve, se kishin aftësin me e ba dalimin me disë regjimit edhe shtetit edhe adhërt. Se kishin, i bëjshin bashkë krejt okay. me njëra. Kjo po, kjo nëse e ke këtu... Ta është jemi okej. Okay. Me gjitha të, okay. Po ndalimi të edhe të një dalim. Që edhe pse nuk po duhet fort me të fut në kontekst historik, po me gjitha të gabimi, nëse mund të themi kështu, dhe ndarja kryesore e shqiptarve të Kosovës, ose Shqipërisë dhe shqiptarve të viseve tjera, të i përfshi shqiptarve të Kosovës dhe të Macedonisë,
është momenti kur u shpall pavarësia e Shqipërisë. Dhe aty u bë ndarja e madhe. Domethënë, ajo ndarja historike që pastaj mbeti, po themi kështu, peng 100 vjet. Ky momenti parë, por momenti i dytë, mi gjen, është lidhja komuniste e Jugoslavisë përmes dy figurave të cilën e formuan Partinë Komuniste në Shqipëri, dhe njëkohësisht e ia dhan fuqisë Partisë Komuniste në Kosovë. Atë sa ishte. Dy figurave, Enver Hoxhës dhe Fadil Hoxhës. Cili është për ty dallimi i këtyre dy figurave? Si Barcelona me Realin, apo ma ki qitë kontekst. Baton, mas pari, nuk është kompetencë e jamja me pas ambicje, unë tashti historikisht me i vendosë në kontekst e këto dy figura. Unë mui me folë si një, si me thonë, një qytetar i Kosovës, i cili e ka përjetu edhe kohën, po i rinë mosh, por edhe kohën e Rankovicit, edhe i majnë men edhe protestat e 68-ës, edhe liberalizimin që vinë mas aty në protestat, e majnë men vitin 72, e majnë vitin men vitin 74, me kushtetutën e cila e bënd mundun që Krajina Socialista Autonome e Kosovës me qenë pjesë Federatës Jugoslave, kam qenë pjesë marë si protestave 81-ës sa me të kalzunën. Edhe prej asaj kohë, po të them, ajo që unë nxjerri si përfundim është se figurat si Fadil Hoxha në kontekstin që u gjatë Kosova mas lutës dytë botnore, ka qenë një nga figurat që ndihmoj që shqiptarët në Kosovë të arrinë atë nivel të drejtave që historikisht në të hapsinë si kam pasë në njerë. Dhe jo u bëhe mundun me kompromiset që na e quim Liga e Gjakovës, nuk ishte vetëm Fadili, po ishte edhe Gjavit Nimani, ishte ama dhe në jamën se së pëmbin me në Veli Deva, e kush ishin ata Mahmud Bakali, të cilit me kompromiset e tyne që arritën me i ba me liderin e Federatës Jugoslave Josip Broz Titon, arritën me nxjerr një nga nivellet më të ndalta të organizimit institucional të shqiptarëve në Kosovë, që ishte Krahina Socialiste Autonome e Kosovës. Shkurtesa ishte KSAK. Sot mi vetë njerëzit Kosovës dinë shka është KSAK. Jo mi bindu në generatën e rejnë në Shqipëni me vetë shka është RPSH, zdinë me të kalzu shkurtesi qkafit është RPSH. Republika Popullore e Shqipënisë, u konë qështu. Pa. Në të pytini këtë generatë, bëmë nëjë që ja fusin nëjë, është dishka pe i reperave, nëjë shkurtes e repere, nëjë shamje. Gjërinia të na, lidhe s'ka që ka i vjen kësak, s'kan lidhe se fatkeqësia që e përjetoj, shoqënia kosovare ishte diskontinuiteti 10 vjeçar i ati apartheidi midis viteve 90, shembja komunizmit, shembja autonomisë deri te lufta dhe intervenimi në atë. Aty na patëm një traumë dhe një dramë historike, e cila shpjegohet me fjalën diskontinuitet dhe në një farë mënyrë unë ndërprej kalumja e Kosovës me këtë tardhmen e sotme, tardhmen edhe realitetin e sotëm në Kosovë. Dhe po del se unë jam një farsi vije që i lidh këto dy periudha. Megjithatë, po duhet që nalëm të ky një realitet kulturor, mi gjenë. Jemi në një moment që me gjitha të ka një afërsi të muzikës, por me gjitha të janë të para të cilët e kanë bo një afrim kulturor në mes Shqipërisë dhe Kosovës. Ka, edhe pse thuhet që ka një letërsi shqiptare, ende nuk është e tillë. Kemi plot argumente që në Shqipëri nuk e pranojnë ende një shkrimtar të Kosovës, që ose e pranojnë shumë pak. Dhe për faktin që e gjithë bota e shkrimit letrar me ndohet që është në Shqipëri, me gjitha të kjo është një ndari. Ska një pranim. Vetëm kënga është e pranuar. Vetëm sporti deri në një pik është një farë bashkimi. Pse aqë nga dalë, se ndë njerë me ndojmë se feudet politike i ndajnë këto gjëra, dhe e kuptushme se feudet politike janë ato që marrin vendime dhe janë të fundit
që ndohen nga privilegjet. Më falë, të tjera privilegjet mund t'i shijojnë duke ushtrirë. Pse përveç muzikës nuk ka ende shtrirë? A jemi afër apo larg të kuptuarit njëri tjetër? Aha, okej. Tashti, fakti që na jetum në realitete krejt tjera historike, natyrisht që ka pas edhe pasojat e veta, edhe ka kriju, si me thonë, realitete tjera të cilat duhet në një mënyrë ndoshta të sinkronizohen edhe të fillojnë të interaktojnë njëna me tjetërën. Por na vyt një vullnet i mirë dhe sidomos në çfarë do lloj interaktiviteti edhe të bashkëpunimi, gjithmonë lypet që në mes të ketë respekt për shoqëshojën dhe të ketë mirë kuptim për shoqëshojën dhe qëllimet e një interaktimi midis dy qendrave tona kulturore ose edhe tri, se e marim edhe shkup, pa tjetër duhet të ketë një qasje e cila niset nga përpjekja me kuptu tjetër, me ja kuptu realitetin, me respektu, me ja respektu identitetin e ti lingual, kulturore, historik, në cilin a ju formësu. Nëse kjo mungon dhe shfaqen një det ndo një përpjekje të, si me thonë, të imponimit të vlerave, imponimit të narracioneve, të përpjekjes së ndamjes në një shoqëni e cila ka një stad ma prestigjios se sa një shoqëni tjetër, se kemi një qendër ma prestigjios dhe kulturore si Tirana se sa, se është sot Prishtina, në situatë me konsideru vetën prestigjios, është një keqkuptim. Një nga ato që i ushqenjë këto keqkuptime dhe i rrisin edhe i prodhojnë këto stereotipe dhe është ajo që e bisedu më herët është mungesa e një planifikimi gjusor më spari, i cili këtë hapsin teritoriale kishte me lidhë me një medium, si që është shqipja, por e cila nuk është shqipe që prodhon stereotipe dhe keqkuptime, por është një shqipe që përbrendëson, përbashkon dhe e krijon një tansi të plot. Nëse ka ambicie ende në Tiranë se mundemi me vazhdu me televizionet satelitore, me kësi projekte dhe me shpërnda standardin e viti 72 edhe në këto hapsinat periferike të kulturës shqiptarë, kjo është qasti historikisht e gabuar. E vetmja mënyrë që kjo hapsin me adnis me interaktu bashkë është me u ndërtu, po them, një sens respekti për njëni tjetërin, me u largu stereotipet mes njëni tjetërit, me u ngjall ambicjet për me ndërtu një medium dhe me ndërtu një planifikim gjysor që na bjen tamam në këtë hapsinë tre tashti që po na shfaqet, për me vazhdu me ato ide që ti i tha, që ndoshta edhe me fillu me, si me thonë, edhe me institucionet përbashkëta, me një trekt përbashkët, me, si me thonë, me shkrimtar të përbashkët, i cili nëse qenë ka i sukseshëm Prishtinë, me siguri ka me qenë i sukseshëm edhe në Tiranë. Përveç shoqërive me gjitha të, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, dalojnë edhe elitët. Edhe ajo Prishtinë, edhe Tiranë, se ka një ego, rrinë largë njëna tjetër. Pyetja më është për çka e bëjnë këtë punë, dhe kjo mos marrveshje, apo kjo mos kuptim, është ma shumë i elitave apo i shoqërive. Në më thënë, a është individi i shoqërisë kosovare dhe i Shqipërisë që dalojnë me njëri tjetët, apo vetëm cytje në kanë nga elitat. Për qenë maj sakt, a është kjo mos marveshje, a është mos kuptim, apo shpërfilje dhe mos interesim për ndryshuar qëndrimet, apo po themi kështu mbajtjen e gardës karshi tjetët. A janë të pajtushme, a mund të afrohemi
për të mos u ndar kur, apo mund të jemi të ndar për me prit gjatë për të bashkuar. Dhe edhe për një çështje, për faktin se ende ekziston një betejë se kush e mban atë që quhet detektori i shqiptarizmës, kush është më shqiptar në këtë botë. Në botën tonë kam fjalë. Ta përfundoj me një shembull që na bën pak edhe me humor. Po bën. Unë kam shumë shokë në Prishtinë që janë të Shqipnisë, në Tiranës edhe po veprojnë, po jetojnë në Prishtinë. Dhe kur rrim bashkë dhe bisedojmë, unë ju thamë, ndëgjëm, ai fat që patët ju si shqiptarë me kalunë për atë ben komunisë, me një farë eksperimenti shëqnorë që ndodhi në Shqipni, ku gjithka shqiptare u vumë pikpytje dhe dërtohi një njeri i ri, një njeri ideologjik i spastrum prej nacionalizmave, prej ardhje, se këta dion. Në sens, si pas me e përfundojnë në një farë empty man, së është një farë filmi i famshëm, sot ai konstrukt shoqënor, ai eksperiment shoqënor që ndodhi në Shqipni, po thëmë, rrëmbullakohet me atë figurën hollywoodiane të empty man, është ishte bosh, s'kishte asë gjanta. Dhe ajo që unë e përdorësha me miqtë e mi, po natyrisht keshim të gjithë në fund, është se po të kishte ekzistu një detektor i shqiptarit, ku nëse kalon, si në aeroport, nëse kalon, ke diçka të vlefshme, a i bon bip, jam i bindun që ju të Shqipnisë kur kaloni ai detektor nuk bën bip, se jeni produkti një eksperimenti shoqënor nga më të mëdhej që ka ndodhur në këtë botë. Ndërsa na të Kosovës, na nëse kalojmë, jo që bën bip, po aty krejt llampat kërsosin se shqiptari i Kosovës s'është kur gjë tjetër veç shqiptar. S'është as ndoshta miri i formuar kulturalisht, as ndoshta miri formsuar në kuptimin civilizuar. Por, shqiptar është edhe që ato lampa, edhe që ato bipa kanë në shpërthi. Në zakonisht keshim me këtë figurë, por ti ma dhe idenë se në fakt është i njëjti komp me një dy përvojat, me një dram historike që në ndodhin të dy palt, dhe këto janë rrethana treja sot që jemi dhe adim përmdukët mua bet shumë, ndoshta jo produktiv me umar me të kaliumën, na e kemë tardhmen për para. Gjithë shka që ka me ndohë me tardhmen. Dhe une po pres pe të dy këtë në qendrëve, pe këtë dy këtë në elitëve që të punohet për tardhmen tonë të përbashkët. Jo të këthejmë i tashti, a ishte Fadili, a është aja ky. Në parim, na jemi sot këtu ku jemi, mundësit janë gjigante sot që këto stereotipe dhe këto keçkuptime mes njëni tjetrit, mes Tiranës, mes Prishtinës, të përfundojnë. Për shembull, prap gjuha. Gjuha prodhon këtë idenë që e thamë se që e kreva. Prodhon këtë idenë se shqiptarët e Kosovës si mënyrën si po flasi me ato hanor, zanore, undore, me atë gignisht e të në të pa, do me thonë, rafinume, ku ta di unë. Dhe që është po duken si qytetarë si me thonë, të kategorisë dytë. Po kur po vinë Prishtinë dhe pishojnë këta qytetarë, po ndalën në zebrë. Si është e mundën këta, si dhe me thëmë periferia kulturore e ka këtë kulturë të ndalje zebër këtu të shkel me fëmije me qka do ki. E dyta, si është e mundën që Prishtina ka sleng. Prishtina ka shteng, ka një kulturë urbane që Tiranës po i mungon, po rështë në ngjizje si. E qka slengu? Kjo është fuqia që po të thëmë që e ka gjua në vetë vetë. Ta deshten me mbyt, gegnishtë e prodhoj slengun ma atraktiv sot që po funksionon edhe në Tiranë edhe në Prishtinë. Po qka o slengu? Slengu është hapsin e liris, është hapsin e një subverzionin dhe autoritetit. Ti flet sleng se dënë me u dalu, mës me të marrë vesh mësusi, mës me të marrë vesh bavë, mës me të marrë vesh polici. Ti e kryon hapsin e në tonde ku njëhe shmirë, njëhe shkomod me miqtë tu, me njerëzit tu. Dhe slengu është argument i ekzistencës e një kulturë urbane shumë të zhvillume në Prishtinë që Tirana e huqi, ta shoka e ka, po e ka huqë fillim. Dhe kjo huqje lindke nga stereotipet që
ishin të mbillon ata përgjegjësisht. E ka hus nga uniformiteti i jetës që ka pas një kohë gjatë. Natyrisht se smunë. Po, un po e vrej që gjeneratat e reja në Tiranë kanë filluar me ndërtu slengun e vet dhe kjo është shaj shumë premtuese dhe mirë për Tiranë. Edhe kjo është shaj afërsisë me Prishtinën. Se nuk e bojnë Tiranën këto ndërtimet me parë dyshimta këtu shumë katëshë, por e bën slengu, gjenerata e re, e cila është e vetëdijshme për veten, për lirinë e vet dhe për lirinë në përgjithësi. Gjengel mendi, faleminderit. Ishte kënaqësi të flasim këtë mundësi me bisedu. Ku gabuam, Tiranë, Prishtinë, dhe besoj që një moment tjetër do flasim, nuk do jesh vetëm, do kemi një debat ku do debatoni edhe pse se ke shumë qef debatin për këto tema që nga maj do fillojnë po në këtë emision. Faleminderit shumë. Faleminderit.